dhe ekipi e sot janë të gjithë në punë. Përshëndetje. Mirëdita. Një unë që duhe dhe të shtrinë dhe e bëndi kanë. Erdhëm vetëm për t'ju uruar. Kemi sjellë dhe një dhuratë simbolike për Krishtlindjet. Ju jemi jashtëzakonisht shumë mirënjohës edhe me respektin më të madh. Ani që po esim, po thoshtë drejtori që në jada është futur në galeri dhe s'del që deri kur t'iki virusi, kështu që shumë respekte, profesore, shumë respekte të gjithë. Është vërtet një punë e zakonshme dhe një sakrifice e zakonshme, por ja që ndodhi, ajo që ndodhi 100 vjet, është mbi shpatulla tuaja, me sa duket do ta kaloni me shumë sukses edhe do mbetet e shënuar në jetën tuaj profesionale si një moment heroik i jashtëzakonshëm për cilin ju do jeni krenar për veten dhe për kolegët dhe për familjen tuaj, edhe Shqipëria do jetë shumë krenare për ju. Kështu që edhe një herë çdo të mirë dhe paçi gjithmonë aq sa keni në shpirt, në zemër, në mendje, edhe dhënçi gjithmonë aq sa mundeni. Shumë faleminderit. Gëzuar të gjithëve. Pak tu është vetëm një pjesë e mjekëve, infermierëve, sanitarëve të shërbimit infektiv, por sigurisht nuk mundeshim dot që t'i kishim të gjithë edhe mjekët e COVID-3-shit dhe ata të COVID-4-s dhe COVID-2-shit të shefshëndroshit, të cilët kanë bërë, po bëjnë një punë heroike me plot përkushtim, profesionalizëm edhe sakrificë në këtë vit të pazakont. Shpresojmë që viti tjetër do të jetë shumë më i mbarë edhe me plot shëndet për gjithë, por që nga zemra t'ju uroj personalisht secilit për jush shëndet edhe për familje tuaja, edhe mbarësi për vitin tjetër. Do t'jemi gjithmonë bashkë, të kalojmë edhe këtë moment vështirë, ashtu sikur se kemi bërë të gjithë këto vite, se edhe vitet nuk kanë qenë të lehta, pavarësisht se këto 10 muaj kanë qenë muaj të vështirë edhe jemi përballur me sfida jo të vogla. Kështu që shumë faleminderit edhe një herë, edhe mirënjohje për gjithë ju, respekt. E me sa duket kjo godina do e mbylli në mënyrë të lavdishme misionin e vet, se mbas kësaj lufte do bëhet godina e re, apo jo? Po. Edhe lajmi është ky. Me miratimin edhe të Kredit Bankës Botërore. Tashmë infektivi është përfshirë në planin tonë për të rindërtuar edhe me standardet më të mira. Kështu që vitin tjetër duke shpresuar shumë që pandemia të mos ketë këtë kurbën e madhe dhe mos kemi këtë përballjen me infeksionet e rritura, sepse dhe vaksina që presim të vi në fillim të vitit që vjen, pa tjetër që do të lehtësoj. Por kjo nuk do të thotë që nuk do e kemi armikun e padukshëm prezent, sepse do duhet të vijojmë kujdesin, maskën, distancën, derisa të kthehemi në atë normalitetin që të gjithë presim që ta rifitojmë së shpejti. Kjo mbyllja e luftës do jetë me ceremoni, profesoresha me profesor Tritani të dy me sustat në dorë për t'i vënë dinamitin kësaj, edhe për t'i luar ndërtimin e saj pjese, që është një nga pjese fundit në fakt gjithë rindërtimit të QSUT-s. Ndërko që e preku pak ministria, unë po jam shumë i kujdeshëm në fjalët, por jemi shumë afër përmbylljes se një marrëveshje me disa komponent për vaksinën, kështu që besoj që në fillim të vitit do të kemi edhe dozat e para, dhe dozat e para sigurisht janë për ju, edhe do hidhet me short,
dhe bëj përpara në jadë apo do bësh titan? Përgjithsisht që ha brigun çfarë? Po di. Kështu që ju do vaksinoheni shumë shpejt. Kështu që javësh besoj dhe pastaj do ta përshkallëzoj. Është fakt shumë situatë e vështirë për faktin që edhe këto shtetet e mëdha dozat që po marrin janë shumë më pak se ato që kishin parashikuar. Sepse baza prodhuese e Shteteve Bashkuara, Presidenti i Shteteve Bashkuara ka vendosur ndalimin e eksportit të çdo doze, kështu që pjesa tjetër e bazës prodhuese që është jashtë Shteteve Bashkuara ka më pak doze. Dhe për fillimin është problem. Domethënë faktikisht un kam folur me disa kryeministra këto ditë dhe ata akoma s'po i thon publikisht shifrat sepse janë shumë më pak se sa çfarë kishin premtuar dhe ata, jo sepse s'kishin informacion, po informacionin që kishin faktikisht ka ndryshuar për shkak të dinamikës. Megjithatë ne jemi në komunikim me disa nga shtetet sepse tani marrveshjet bëhen shtet me shtet dhe pavarësisht marrveshjes me kompanitë, me Pfizer, jemi shumë afër dhe me AstraZeneca që besojmë do aprovohet brenda vitit, tani brenda këtij viti, vaksina e Oxfordit. Edhe me Modernën jemi në diskutim, po Moderna ka një sasi shumë më të vogël jashtë Shtetit Bashkuar dhe pastaj duhet që të merren vesh shteti me shtetet tjera. Se u fol këtu për Maqedoninë e Veriut për shkakun, po ato janë 100 doza që Bullgaria ka deklaruar që do t'jap. Për Maqedoninë e Veriut njësoj si për ne. Ne nuk e kemi deklaruar këtë gjë se e para është një shprehje si thosh nga dashamirësie, po s'është fakt. Dhe e dyta s'kemi dashur të bëjmë fjalë, po jemi shumë afër. Jemi shumë afër dhe kemi shumë besim që për ekipin e infektivit që do jetë i pari që do vaksinohet, spitalit Covid. Do të jetë, po, spitalit Covid do të jetë shumë shpejt. Sigurisht do vazhdoj